Ministri i Drejtësisë Petri Dvasili është i bindur se ngritja e bordit të operacionit ndërkombëtar të monitorimit është në shkelje të kushtetutës. Komisioneri për zgjerimin Johannes Hani ktheu në fundjavë përgjigje shqetësimit të tij. Por ministri Vasili thotë se kjo çështje kërkon reflektimin e kuvendit të Shqipërisë me qëllim që vettingu të mos dalë jashtë kornizës kushtetuese dhe për këtë proces të mos ketë kthim pas. Kam shprehur një shqetësim timin, pra jo timin, por të institucionit, lidhur me disa qëndrime më të qarta që kanë të bëjnë me zbatimin e kushtetutës, ashtu sikurse ajo është shkruar dhe miratuar, dhe sigurisht nuk ka Ministri i Drejtësisë arsye të presë një përgjigje, pasi vendi për reflektime është sigurisht në kuvendin e Shqipërisë. Në letrën ndërtuar krerëve të institucioneve shqiptare dhe komisionerit Han, ministri Vasili shprehet se bordi i operacionit ndërkombëtar të monitorimit, ndryshe nga vetë operacioni, nuk është i mbështetur në kushtetutë. Në aneksin e kushtetutës flitet për bashkëpunim të operacionit me partner dhe bordi mund të konsiderohet si i tillë. Por në aneks shpjegohet se për një bashkëpunim të tillë duhet një marrëveshje ndërkombëtare dhe të tilla marrëveshje duhet të kalojnë në parlament. Për ngritjen e bordit në parlament nuk është votuar deri tani asnjë marrëveshje.